Mbi 3.000 të infektuar me COVID-19 u regjistruan vetëm javën e fundit në vëndin ton, dërsa numri testimeve shkoi mbi 8.500. Për ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik, shtimi i rasteve me COVID nuk ishte as pak surpriz, por për vjeshtën, situata mbetet e paqartë. Nuk dihet nëse do të ketë mutacionet e reja të pandemisë së COVID-19, apo kjo sëmundje do të kthehet në endemi. Aktualisht janë 23 pacientë të hospitalizuar në spitalin COVID-3, kurse në sanatorium, me simptoma post-COVID, janë 5 pacientë. Pneumologu Arben Tanka tregon për Report TV se të shtruarit i përkasin 15 ditëshit të fundit dhe mosha me prekur është ajo mbi 60 vjeç. Rastet post-COVID që kemi ne janë raste që kanë këtë problematik që nga vala e pare Omikronit, pra deri të rastet që kanë qenë deri në muajin mars. Problematika kryesore e pacientëve që vinë në spitalin ton post-COVID është insuficienca respiratore kryesisht, janë pacientë të cilat kanë fibroza pulmonare bilaterale të shprehura dhe kërkojnë oksigenoterapi. Ka pasur edhe pacientë që kanë pas komplikacione nga COVID-i, që reflektohen në pjesën post-COVID, siç mund të kenë qenë trombozat pulmonare, por kryesisht janë pacientë që vuajnë nga insuficienca respiratore. Aktualisht në Shqipëri po qarkullojnë nën variantet e reja të Omikron, BA4 dhe BA5, të cilat kanë shenja të ngjashme me viroza testinas. Mjekët rekomandojnë vaksinim për të mbrojtur nga infektimi me COVID-19.